Brenda muajit dhjetor 600 pisha do të mbile në vend të palmave të thara për gjatë segmentit të parë të autostradës Tiranë-Durrës. Kjo do t'i kushtojë bashkisë të Tiranës 3.3 miliard lek. Mbjelljen me pisha të buta të brezit gjelbër në të dy krahat të segmentit të autostradës Mikalimi i Kamzës deri tek Mikalimi i Kasharit e pranojmë që palmat nuk kishin një zgjedhje për të mbijetuar këtyre temperaturave, nëse do t'i përfundonin përpara vitit 3, kjo do ishte një situatë ideale. Projekti cili parashikohet në buxhetin afat mesim të bashkisë të Tiranës, nxiti debate të ashpra në mbledhjen e këshillit bashkiak. Ky është një vendim i cili na vendoset krahas një vendimi tjetër skandaloz, i cili është ai prej 2.5 milionë eurosh për të zonuar palmat e tharë në autostradë me pisha. Nuk ishte e vetmja pikë në cilën këshilltarët e Partisë Demokratike dhe ata të Partisë Socialiste u përplasën me njëri tjetrin. Kur u diskutua për projektin të bëjmë detyrat e shtëpisë, që përfshin 4 shkolla, mësim dhe ushqim deri në orën 17 pasdites, opozita ngriti pikpyetje për cateringun dhe përdorimin e imazheve të fëmijëve. Fëmijët vazhdojnë të rinë mësim në grupe speciale, t'i ofrohet edhe dreka në shkollë, të kenë mundësi që me një mentor të bëjnë detyrat e shtëpisë dhe të kenë mundësi që të përgatiten për të nesër në shkollë. Fëmijët nuk mund bëjnë objekt dhe subjekt i një eksperimenti social, shoh vetë këtë lloj që e kemi bërë. Ky nuk është as më shumë dhe as më pak, përveç se një kopje, një copy paste, një kopim, do thoja i me shumë defekte, por kopim, e një ideje, projekti, të shpallur publikisht nga Partia Demokratike, këtu e muaj më parë. Ne nuk do pilotojmë lojën e ushqimit. Ushqimi duhet standard, është ai që është, ai që duhet të jetë. Ne do pilotojmë të gjithë programin, pra që ka të bëj, si funksionon mësimi mas shkolle, a përmirësohen fëmijët në shkolla apo jo. Demokratët kërkuan studim, por votuan pro këtij projekt vendimi. E ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim në Tiranë vijon të jetë në koalicion me Partinë Socialiste, për sa i takon vendimeve për qytetin, demokratët bashkuan votat për vendimet që lidhen me ndihmën ekonomike dhe pagat për zjarfikset. Leonard Olli, për motive personale, nuk është më në krye të djathtëve. Ai u zvendësua me Kreshnik Çollakun. Idenë mbështesin sigurisht do të ishte shumë